japin hakin, subhanallah. Unë mjetën mileti, gjemati, shok, ta krabo, disa të vetën, në këtë Ramazan, është koha e zëqatit, është koha e fitrës, o hoqë, a bënd me a dhonë motrës fitrët, o hoqë, a bënd me a bënd motrë ato i disë një shpi dhondrë, a bënd sot motrës, me a dhondrët, me a dhonën, e kam një dhondrë, e, a i dhondrë ato një janë, jo të janështë e i babës të anështë, jo vëlloj është i babës, bur motre e kam. Zekjati që një shtëpi duke a bën me para zekjatit me ndërtu. Po ti kur kije parë mor vëlla me dhon zekjat. Po motrës morë jep ja hakin ej. Jep ja hisën që i takon asaj. Jo zekjatin. Ti a do ta mashtresh me çat zekjat motën. Ti a do që mërsh mend asaj me çat zekjata. Me çata fitrë të jap fitrë. O musliman bre. O dashamir. O insan. O besimtar. Moni për i zatë zotit se shkum poshtë bre. Shkum poshtë. Ja ka hangër hisën motrës, nuk ja jep motrës hakun, tokës e qbijës e gjithë shka kalon baba dhe ka shku, kur vend po se ka shku kara, ashtë martu dikun të një fukara ingrat, i shka të bojnë, qa që ka pasën. Edhe ta shka të bojnë, që me i dal hakësh motrës, a bën nga hoqë me avon zëqatin. Pasha zotin, mos bre. Jepja hisën dhe motrës, jepja ti pësi kje pare me dhonë zëgjatë, jepi mori motrës e pi një nane jeni, pi një babe mori jeni, një familje mori jeni, akraba jeni, jeni dishka e gjak jeni, një fes jeni, një babës jeni, edhe të një nanës, pi një nana kini dalë të ditë. Subhanallah, ma se kalon kjo dënja, i ven fundi kësaj dënja, si kur që shika ardha ti vetë parve fundi, edhe ti edhe mu na vjen një dit prej ditve, pasha Allahun dhul gjelal, na vjen fundi, subhanallah.